Hajde ma shpejt. Hajde ma shpejt, ma çvoj. Çashtu. Mos shko si ti të tapalloti. Çfarë vjen tonë? Hajde. Rrëza që atëri t'je shumë ftyra, së rotin. Fis më se më lepro ftyren. Marë të më torë, zëtët më rëfë. Ku që pa? Hajde i pari. Latif, latifi. Mi ja për para. Oh. Me shka me rështë i latif. Ne punoj konduktor, Prishtin do brev. Ja më bro për thëmë. Hajde tjetëri, në rëdin vukri. Në rëdin vukri, mi ja për para. Turlan, a më rështë me najsenti? Mirë na me nënën tonë edhe vëta si ato mjë mjë tonë dhe qita aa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 
Mos kërsa me se kena me aqia atë nonë këtina. Par profesion e kisa me. Mos nuk ka gjëmet një dhe. Mos prek se të aqia atë nonë. Se njëri e të bo pytje. Për gjithmo. Në mirëna me biznes. Për qëfar biznisi? Qysh? Dveta me qëfar biznisi. Ani mos e afgoj në bërqice të aqia atë nonë. Zotri, Sinan Dobreva. Një hapë për para. Profesor, veteran. Mirë. I arsim. Ashtë pra. Faleminderit. Vele, Shefke, Vele, Halilaci, kërkaj falje. Me s'ka merë është? I tapicerot i ka uqat. Okej, në regull, shtu ju për mas? Dule një natë me femën. Po? Kuptua që nuk dalë kërkun pa të, kër një farhuti pja frut edhe i pishperit këte vishi. Sërët? I tha shu dëst, tha ha, e di që është me mu? He! Tha, su më ha, tha mu leshi, sërëzër. Në kënë është, tha që i ka për mbëlqen. Që, bashkër të tha? I thash për mbëlqen edhe mu. Që, që? Edhe, tja nesën të varë shqita, ashtë të? Sa po është gërdhijesh? Po duke që i mirë ke bua. A ka pështu? Për dhe përbësht, thash? Sa ti ka morë? I ka morë 228,95 €. Pa vi 200 € të pas ka morë, bre. Kur si a foli? Për që ka shpore ke bo punë në luga? Për të një muj për në për qatë të pore. E, kujtet që shumë drejtë është. E, s'ki rënë të gjerë. E, të hi karatë, hëpë, flëtë të re me krymë ka quba. E, për të brusli, për të... Leshe bono. A jere pishman? I rosh pishman. Diska hes për më mërmanja. Për... A, gjallë një... E, në në një qifra. E, në në një qifra për të rëtë të qënë. E, kujtet, Kili efekte ato. Po dal, ka dalë. Jes këm. Pasta prit ke menja që mundet me ko student aja? A pensionista? Se ka marrë pensionin gjysa mujt. Studentat i kuptoj, pa i shkon mosh pak. Në mosh? E, ka thonë zërë kjo ma ime t'ja ho kokrat. E ditet e, po? Kisi që i shkon. Zdita ku miro e t'i bin vend keq ato. A kesh farshon dhe me pështu? Vala shti. A jo? E t'ju qina unë. Që ish me profesor? Po arenat në njërë në zonë sa brën? Thash. Po s'ki që me thonë. Që nuk kam pjo thëmë? Ti je profesor. E tu të nervazohu ati. Ti pun me nëzonsa. Mos më sëllin në unë një qifra që shtë. Se po mi mërë një mërë. Që ishme profesor. Po për dhe. Një unë më delë maspile, një unë përpora, në unë një qifra. Unë e njerë jam. Intelektual. Intelektual? Ti ja? Po a je i vedeshëm që ke bo? Që ishme bre s'po të vjenë more ti intelektual e mërë nëzonsa dhejna dërejze. Po i ka ta në internet. Ku është liber me dorë s'prej? Pa marrë për asysh. Pa me t'i posë shpirti, boba jam, kuru haletshmi. Pes t'il trupën a i bëjke. A je hesi vedeshëm kane kërej, djallin e të gerit, granitin. Ja të shifësha në unë në latina. Kuku, ej, req ke mëre pas kanë sot si toqen? Gjeve anë se së në rinkom. O gordë, që se më qëtë mu, ka lajk tina e kini gjithë njerën e lopsit në unë një o të shifësha. O ne, me një dorë jo rejë krejtë. O lejle prof, a farë të ronë. Tja speshe që ja ka në rrugë të kjimin a? Në net, a rejë, të institucioni. Oh, no. Dhe loj, mu kërë mërën pyti i këshin qymë dritat. Se u të qënë, edhe me mos ka kërë, një poshë. Kënkare kanë rejë, bre. Jo, që ki gojën, babo. E pas kanë qënuk njerën, ku i ki kravatën atë prof. Prof, a bëm më ta parashtru një pytje? Po i bëm, a bre. Pse të cëllën që ashtë të bre? Allah i le prof, me sapit të jepë cëmë do brev. Se të njofë të apit e shafë diqyrë si hine, e disha që të kompon autobus dika të ena nej, në për... E për qëfar që ashtë jetë ledhen ty, prof? Aj do brev si e prof, a? O prof. Hitë s'pë dukër si kur me konë një atje. A ma shumë po alitën qika të djemët.
Kesh një yr kesh nëse me kon zonësat e mi në unë një ushes. Po, ashte se s'ka hije për juf. Profesor, ta kona seksin, shiesh për ftyre, marakle e madh për dukesh. O në rëtet, nëse ngëc njerën me kësi fjallë, po të thëmë se ta... Qka ta? Ka doli se na në mua betë po vojmë. Allah i le për juf, sa është nuhet a mesatarë atje në dëbrejë. Allah i le për djemë, ajo sillen juve që shumë kanë sillë ata mund. Pasha, plëmin Allah, s'desha kam jam ojtë. Zdi që shetari kërës për para, që bërë nukë kanë. Mësja qenonën e prof, Allah i le. Se mësja qenonën? Da jo ki për burë është. E unë është lakavica që, kur t'nin kej të breva kanë me kesh me mu. Thojnë e kanë rejve të ranën arsi. Si nanë të brev. U ditë pej fillimit që kanë me qitë qytë kalanicat verla. Qka ke ditë pej fillimit? Që qenonën profes dhe? Gabimi ti na u konë që ju s'il mirë me këta munta. O lojën e pështrana pak se Starljana vnija më mdjerë. S'kam vakë me nejtëne. Kë kërë shkollën e mes me të... Valojve shkollën fillore profe këm kërë. Ke gabu, pasuria me modhe është libre. I pasur është ajë njerë që... Kela i le profe të sanë e mo. Se s'jem disponim. Ua në unë një qifra më ka rëgës pa qinja. Ako në e pëth për mu. E në unë një qifra në dërejgjë që marë. Dhe për Gjermania hajde këtu me rru vëtash. A i martum të? Kësh bre, i që ti si kur femën me dorë s'ka prej. A tu i pak ma ka dole, shu që jem. Ndash me di që kë në redin vëkre, veç pe i femën a për karnu. Kur me përnu s'ka përnu. Që unë jasë e qinë në unë e këmë gjithë. Femën a të moshin me kore. Ka posë emën ajo Angela, qysh. A ku posë artistja, ku posë këngëtore. Desa me Saba, halo pa i qilë syt, syu qesha, buka veç veket e dera. Jo bre se se ki qerën e seksit ti. I rijet e. Qka për do me thonë me këto pruf? Për do me thonë që... Për do me thonë që që ma facion, a? Po. Êshtë e vërtet që ti prufës tri groj ka nik. E di qka do me thonë aje? Grote ka tunën kryte e mbojnë be. I rije bre baste. Edhe unë e kuna pi kalëzaj. Kur kum zonën e femna, të nëherë veç ku e së nëzike. E pruf e seks. Se kum dit mëre që këke ka që e bërë që bërë. Në redet, hajde mësë ja tesh njerit mo. Sinan seksi.